الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد الله لرسو ورثوت ألم يروا إلى الطير مسخرات ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. A nuk i shohin ata shpendët të shtruar dhe të përgatitur për të fluturuar në ajër. Ata nuk i mban kushtjet e veç Allahut të lartësuar në ajër, që të mos bie në tokë. Inne fi dhalika la ajatin li qawmin yu'minun. Me të vërtet, këtu ka shenja për njerëzit që besojnë. Në surën Mulk, Allahu i lartësuar thot, wa laqad kadhaba alladhina min qablihim fa kayfa kana nakir, aw lam yaraw ila at-tayri, aw lam yaraw ila at-tayri. فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أنو كشوهنا تشبند لات مبتا سسي يشترين كراهت بتفتروار وسسي مليذين كراهت مذبرتيت الله سبحانه وتعالى شه جدوجة الله لرسوار ka folur për këtë mrekulli krijimit. Për shpendët të cilët fluturojnë duke hapur krahët. Gjithashtu duke qëndruar në ajër, një herë i mbledhin krahët dhe një herë i hapin ata. Allahu sheh gjithçka. Çdo gjë është shenjë që të regon për Allahun subhanahu wa ta'ala. Kush bëri që shpendët të kenë mundësi të fluturojnë? Kush u dha krahët shpendëve për të fluturuar? Kush i bëri kushtet në ajër për shpendët që të fluturojnë? Kush u dha instiktin shpendëve për të fluturuar? Vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu i lartësuar thot, a nuk shohin ata, ka fjalën për jo besimtarët. A nuk shohin ata shpendët të shtruar dhe të përgatitur për të fluturuar në ajër, në qiell? Kurse në surën Mulk, Allahu i lartësuar thot, safatin wa yaqbiduna. I shtrin krahët për të fluturuar dhe i mbledhin krahët. Allahu sheh gjithçka. Dhe ai e di se çfarë i përshtatet gjithçkaje. Se çfarë i duhet çdo njerëz për krijesave të tij. Allahu lartësuar çdo gjë ka bën vend në vet dhe çdo gjë ka bën me urtësi. Nuk ka gjë në urtësi që Allahu lartësuar nuk e ka vënë në vendin e vet. Për krijesat, për gjallësat, Allahu lartësuar ka krijuar dhe kushtet. U ka dhënë dhe mundësinë e funksionimit. Pra Allahu lartësuar bën thirrje me vëzhguar shpendët, me vëzhguar fluturimin e tyre. Dhe me nxjerr mësime e shenja nga kjo mrekulli e krijimit. Ajeti tregon se stili i Kuranit është stili më i lartë për të përmendur njerëzve shenjat e Zotit, për të përmendur njerëzve mirësitë e Allahut subhanahu wa ta'ala, për të bërë thirrje njerëzve që të besojnë te Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu i lartësuar përmend shenjat e dukshme dhe të qarta, siç janë shpendët, fluturimi i tyre. Qëndrimi i tyre lartë mbi njerëzit, lartë në ajër. Kjo është e dukshme dhe e qartë.
Si tregon për krijuesin, tregon për atributet e tij, tregon për fuqinë e tij, diturinë e tij, për shikimin e tij. Dhe ne duhet të ndjekim stilin e Kuranit kur u përmendim njerëzve mirësitë e Allahut, shenjat e Allahut, faktet dhe shenjat që ekzistojnë në gjithësi dhe që flasin për Allahun dhe atributet e tij. Siç janë për shembull shpendët. Kush i krijoi, kush ua bëri të përshtatshme kushtet për të fluturuar, kush ua dha aparatet, domethënë shkrahat për të fluturuar. Këto lloj pyetjesh ne u bëjmë njerëzve, siç i ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Elus Allahu subhanahu wa taala që na rrisi morin. Elus Allahu subhanahu wa taala që na i bëjë të dobishme këto që u than. Elhamdulillahi rabbil alamin.